Nisan duke thënë që kufoma më e pa dëmtuar me kaqenat dhe mjeshtrorit. Do thënë gjithë tjerët kanë qenë më dëmtuar. Për pjesën e fytyrës, pra... Për pjesën e fytyrës edhe trupit, a e ka pasë një plagë këtu në anën e gjoksit, në anën e majtë, pjesa tjetër nuk ka qenë e dëmtuar me trupit. Vesh një plagë? Pa, vesh një plagë. Do më thënë, para qatën po, gjoksin e ka pasë shplutë. Pazja Shaban ka qenë shumë i dëmtuar, shumë i masakruar. Hamza ka qenë po ashtu, po flas për këtyre figurave qendrore. Hamza ka qenë jashtëzakonisht dëmtuar, me gjasë i ka rrë granata në gjakë, si më thonë veç pjesën e shpinës e ka pasë, pjesën komplet të ka pasë të ndjekun, krahërorin. Më thonë, janë skena të rona, dhe sot kërë i kujtajtë, më thonë, për plët emocione, për plët... Pamje të randa, unë jam provu me shumë pamje gjatë vitit 98, në për teren edhe maheret, po këto kanë qenë pamje të randa, pamje të shtuset, cilat nuk du mi zbërthujmë atë tje, për shkak të publikut dhe të familjeve. Pa tjede, si u vendos pra, përfundim?